Partia Demokratike do të zhvillojë protestë kombëtare në 22 dhjetor para godinës së Kryeministrisë për të kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama. Vendimi u lajmërua nga kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha gjatë mbledhjes së kryesisë, e cila theksoi se protestat janë strategjia kryesore e opozitës kundër qeverisë Rama. Me datën 22 do të thërrasim protestë kombëtare. Ata shqiptarë që vijnë, ata janë të bekuar, të tjerë mund të mos vijnë, do vijnë më vonë, por ne kurrë nuk do bëhemi pengesë, përkundrazi, nxitës dhe vetëm nxitës të protestave gjer ditën e fundit që të krijohet qeveria teknike në këtë vend për zgjedhje të lira. Agjendë tjetër nuk ka dhe nuk mund të ketë Partia Demokratike. Vendimi për protesta u miratua pasi Gjykata Kushtetuese pezulloi masën e sigurisë të vendosur nga Gjykata e Posaçme dhe ktheu në detyrë zëvendës kryeministren Belinda Balluku. Ne jemi para një realiteti shumë të zymtë, para një realitet të cilin vjedhja e shqiptarëve nuk ka ma frena. Është licencë se kjo që bëri me pezullimin e pezullimit, Gjykata mori përsipër apelin dhe gjykatën e lartë dhe të pezulloi masën e sigurisë. Imagjinoni ju tani se çfarë i ngelet themelit. Por, paralelisht me protestat, Berisha lajmëroi radikalizimin e aksionit në parlament, duke sqaruar se Partia Demokratike do të ndërpresë çdo bisedim për reformën zgjedhore dhe territoriale. Sipas tij, sjellja e mazhorancës në rastin e Avokatit të Popullit, të cilën e votuan pavarësisht se opozita i tërhoqi firmat, tregoi se me Partinë Socialiste nuk mund të bisedohet. Dhe me këtë unë mendoj dhe insistoj, Partia Demokratike me këtë rast ndërpret çdo lloj negociate, çdo lloj diskutimi, debati për çdo lloj personi me palën dhunuese. Për fund. Nuk mundet kurrë më. Pjesë e mbledhjes së kryesisë ishte edhe Ervin Salianji, i cili ka nisur një lëvizje për hapjen e Partisë Demokratike.